السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Transmeton e bunë Aimi në Hilje se Aliu radiallahu anhu ka thënë e shëtë dhul amali thalatha i ata'u l'haqi min nefsik i ata'u l'haqi min nefsik wa qawli la ilahe wa dhikrullahi ala kulli hal wa muwasatil akhi bil mal. Aliu radiallahu anhu ka thënë, tri gjëra janë të rënda, ose tri gjëra janë nga gjërat e rënda për njeriun. E para është dhënja përparësi e hakut e të vërtetës, qoftë edhe ndaj vetvetes. E dyta, përmendja Allahut në çdo gjendje, në mënyrë të vazhdueshme. Dhe e treta, solidarizimi me vëllaun në pasuri. Këto janë tri çështje që Aliu radiallahu anhu i ka konsideruar prej gjërave të rënda në praktikë. E para është më e rënda për gjitha këtyre. I'ta'u l-haqi min nefsik. Dhënja përparësi hakut të vërtetës ndaj vetvetes tënde. Faktikisht, njerëzit në qëtë pikë dalohen me një dalem shumë të madhë. Për arsye se askush nuk dëshiron që pozita e ti, veni e ti, fjala e ti me dalë gabim. Sidomos nëse për atë qëndrim tina, nëse për atë pozitë që e ka, ka përfitime. Ka përfitime personale, ka përfitime për familjen e ti e kështu me radhë. Në qësi raste, me thonë dë vërtetën, edhe kur është kundër vetës thonë dhe, kjo është prej ma e rralla në historinë e njerëzve se do mos të kohës sotit. Për këtë asyre, Aliu radiallahu anhu ka përmend këtë si pikë. Edhe pse ka raste, ose ka domethënë ndarje tjera, ka forma tjera, të kësaj teme që janë ma të ulta, ma të leta janë. Kurse që kjo është më e nalta, më e rona. Për shembull, shumë njerëz e kanë problem me thonë hakun për një meselë të caktuar, veç pse dikush që ka e dhënë kjo është në vendin e gabum. Do të thonë, s'ka bën përfitimin për veti, s'përfiton vetë. Do të thonë, ashtu përfitu dikush tjetër. Amo, kur ti shef dy që janë të ushty me zveti, këta e ka shok, e ka kujshi, e ka të familjes, edhe pse e ka gabim, thotë, kjo është jami. S'kam shumë i bohë, jami është. E njerëzit, e në mesin e tënë edhe muslimant, janë të haru që haki është në bitë të gjithë. E vërteta, e drejta është në bitë të gjithë. Dhe Allah, së vëgjel, kër i ka dërgu muslimant, si për faqën e tokës, me ardhën e pejgamberit s.a.s., i ka dërgu që me thonë hakun pavarësisht çfarë gjendje. Pavarësisht çfarë gjendje. Për këtë arsye edhe kur ju mbetu muslimant e pejgamberit s.a.s., kanë thonë, oj, dërgoj Allah, një për pjesëve të betimit ka qenë, ta themi të vërtetën, qofë ku tjena detyrum, qofë ku tjena në gjendje të mirë, gjendje komode, pa detyrim. Unë edhe kur detyrum dikush, me luftu edhe kur e luftën dikush të vërtetën, më mënuti me thonë që atë momente, që kjo është pozita me nartë. Andaj njerëzit e këshyrin hakin në bas të afërsis, në bas të shoqnis, në bas të farefisit, bost punës, biznisit, që ato e këshyrin, si t'jesh, si t'kin interes, thujni mirë është filoni. Si njëtën vej për shka e ban filoni, që ashtë e keqe, që ki ti mshilë sytë nuk e shef, njëtën vej për e ban tjetëri, që se donë, se ki gogja e ban të madhe dhe e ban kiamet. Për këta syet, është një shembull, është edhe hadithi pejgamberit së rëm, ka thonën, dikush prej juve e shef bojashkën, atë copën e madhe drunit, e shef
dikush për tyve e shef shqipën e vogël të vloj vetë, një copë të vogël, një grimës të vogël, e shef të vloj vetë, a mu nuk e shef atë copën e madhe para syve të vetë. Pse? Se vetë vetën e vetë nuk e shef kërkosh. E kur bjen hala ma shumë provim ashtë, kur të besh me një pozitë që me thonë të vërtetën e hup të pozitën tënde, e hup pasurinë ashtë, e hup nëj pjesë pasurisë, e hup nëj pjesë të famës, e hup nëj pjesë pozitës që e ki. E që to provohet njeri me një provë shumë tronë. Edhe duka shkë qështë e thellë, vlasni. Kjo mund një anizë me qështë e thjeshtë atë vogla, njetë. Nashti për shembol me nëj temë shumë thjeshtë, letë. A e pata mira, se pata mirë, ngullë, ko mirë, e pata edhe pse e denë vetën tonë dhe që se ki mirë. Kjo e mund një anizë qështu. Po ta një shkon të u bo pjesë e edukatës tonë dhe të u rritë, edhe pastaj ti nuk ka mundësi kur të gjamë e pranu nëse ashtë kundërshtim me qefet e tua, nëse ashtë kundërshtim me planet e tua, nëse ashtë kundërshtim me projektin tonë dhe punët e tua shajki. Andaj kjo është pej pikave më të rona që ka mundësi më godit njeri unë këtë dynjo. E, me dash në hakin, me dash të vërtetën, me qenë të gatshëm edhe të shmohon përgatitur tërësisht me qenjen tonë që me pranu të vërtetën prej kujt do që vjen, qoftë edhe kundër vetes tonë, kjo është vetmohimi më i madh. Kjo është vetmohimi më i madh. Ktu e ke arrit një pozitë të lartë që domethënë veç një lloj që është një pjesë e vogël e njerëzve mund marrit. Pika e dytë që tha Ali radiallahu anhu dhe përmendja Allahut në çdo gjendje. E kjo është shumë e rëndë. Edhe kjo është shumë e rëndë. Edhe pse kur ta thosh këtë do të shumë lehtë. Ti merre këshire ditën tonë dhe pejë sabahit deri në akşam. Sëherë ke bëj istikfar. Sëherë ke e thonë subhanallah. Sëherë ke thonë la ilaha illallah. Sëherë ke thonë la haula wala quwata illa billah. Sëherë ke bëj dhikr ndryshëm. Sëherë ke lexuar Kur'an. Mere apet vetën që të në kanar gjatë ditës, pesa baj dhe në akşam, sëherë ke folë, temat ndryshme, ke bo muhabet, ke shkru, ke diskutu, ke folë në telefon, ke ase, suni një. A mu të dhikri, nuk i kohë në ashtë, doko që ashtu vetët mund që s'kam kohë, s'muj të avala se kesh i zonë, kesh të punu. Edhe pse kjo është thje shumë, la haula wala quwata illa billah, la ilaha illa anta, tu hec, në ullën, të hongër bëkë, para se me hongër bëkë, ratë, kushtrihësh, kur qohësh, njërë vazhdushme, la haule, la kuhët, la bila, la ilahe, la Allah, estakfirullahu atubule, estakfirullahu atubule, e kështu mëra. Me gjithat, edhe psa shumë e letë për gjuhë, që ka thonë edhe pejgamberi sa më hadith, edhe psa shumë e letë, shumë e thjeshtë me thonë, nuk ka kur një farë mundi, bohët shumë e ronë gjuhë tona. Ma leti folmi 100 mesele dynjas, se me bo njëherë, subhanallah. Këtë syrë, lazni, kur doni me ditë, ka thonë e lemaja, kur doni me ditë, kujnë Allahu, ja ka qelë dyrë të hajrit, këshërne, sape përmenaj Allahun. Pse? Se është provë interesante. Është provë interesante. A shumë e letë, a më shumë pak për njëve e bojmë. Më ku një eronë, kishim me thonë, po, Allah e është eronë, është e logjekshme, është shtirë me bo. Se është eronë, do në mundi, do... A shumë e letë. A më kush e ban një pakijis e njëzë. E shen një pakijis njëzë të bëdhe kërë, të bëjë stikfarë. E këtu e shen që Allahu kujna do një aletësën këtë punë. Mësë me aletësu Allahu këtë punë, dikujna, njëzëve nuk mund me bukur kush, asë dhe kërë asë kushajsh. E harana dhe vetë vetën e vetë. E këta shen që dikujna Allahu ja ka aletësu dhe kërën, dhije që ja paska dhonë një derë të hajri, një derë të madhe të mirësisë. Po këtë asyje dhe Ali radiallahu anhu e ka konsideru për veprave të rona, për asyje se në praktik të njerëzit për një me ashtë vepre e runë. Shtyke një hoqë, shtyke dhe kreja shumë i letë, a mu për neve u bo ma e runë se një kodër e madhe me qumë shpi. Pse? Për shak praktikët që, dhe më thonë, në largon gjithë dhe gjën nga dhe kreja nga përkujtimi Allah të asë. Edhe treta është e runë po ashtu. O muasat e l'ekhi bilmal, solidarizimi me vëllaun në pasuri. Këtu është për qëllim jo vëllaun i nonës edhe i babës. A i po se po,
Po është për qëllim vëllau, vëllau musliman në mënyrë të përgjithshme. Qysh më solidarizu me vëllau musliman në pasuri? Ka thonë dhe lemoja e ka tri kategori. Tri kategori solidarizimi me vëllavin tonë pasuri. Kategoria e parë është solidarizimi me ta nga pjesa te pritë e pasurisë tonde. I ke kry nevojët e tua, të ka met një pjesë te pritë, qatë te pritë e mi adhonë vëllatën. Pse kanë thonë? Kanë thonë ndëmonë qëtë pozitë nëse ja jep te pritë e pasurisë tonde edhe nuk e detyron ata me të lypë, ti e shef që a i ka nevojë, edhe ti ki pare, i ke kry punë të tua, edhe mund është një pjesë për pare me do për ta. Edhe ti e din gjendën e ti, nëse ja jep edhe e don një pjesë të i pasurije për ta, nuk e ke leon atë me ronë pozitë që me të lypë. Kush lypë, varfrohet. Varfrohet në të aspektin praktik, dhe mund është dëtyru me të lypë. E ka qitë pozitën vetën e vetë pozitë keqe me të lypë. Kjo është kategoria e parë, dhe mund ajo që të pronë ty, ajo që ka ty ke mujtë me do onësh, ata mi adhonë vlajtën dhe mësë me lonë me hekë. Këthej me apetë që ke pikë. E dyta, kanë thonë djetartë, është pozita që e danë pasurinë tonde me vlajnë tonde sikur me qenë pasuria e tina. Qysh, do më honë e ki përgjysë, bashkë. Bashkë me ta. Nuk banë dalim, e ki një pjesë pasurisë, e merë për vetit. Ka me një pjesë tjetër, ja, s'ka s'të interesanë, se intereson a ki të tani na i nevoj, tjetër ma vonë, a s'ki nevoj. Jo, e do përgjysë praktikisht. Edhe kjo është shumë e rëndë. Mirë po, kështu ka pas për djetarëve, kështu ka pas për muslimanëve të hershëm, ka pas që si njëz me që si pozita. Për këtë asyë është, ka thënë Ali ibn Huseini, nipi Aliut radijAllahu anhu, e ka vetën një person, ka thënë, a i shtini, a të vlonë të që e ki, a ki mundësi, a ki gudzim me shti dorën në gjepin e ti pa e vetheq, edhe me marë, shatë kishë nevoj, a i një qitë pozit që e shtë një dorën në gjepin e një tjetët me marë, pa pas nevoj me vetë, dhe ja, se në kështo, dhe të rësush një vazni. Dhe të këtë më rishme një pozit që ti e shtë një dorën në gjeptin, a i e shtë një dorën në gjeptin edhe nuk i intereson, atëherë kjo është një vllaznë llak sipas çdit kuptimi, kjo është një vllaznë llak tamam, çu duhet. Por këtë arsye kur ka ardhur një person te Ebu Hurajra radiallahu anhu, edhe e ka pyeti, ka thonë, po du me qen mu vllaznu, me qen shoki joti, me qen shoki ngusht, vllai i ngushtë joti. Thotë Ebu Hurajra, po thotë veç e kam një pyetje. Dhe turno. Thotë, a mje përparësi mu ndaj dinarit edhe dirhemit tëndë? Ja, thëtë, s'ku më rinë këtë deregje hala. A thërë, thëtë, ti s'monësh më bo vlavja. Vla mënyrë përgjesh me po, a mu vla i ngosh që përdo në më konën, nuk monësh më bo, për deri sa dinarit edhe dirhemi kanë ma shumë të ti, përparësi, ma shumë të ti kanë ndikim se sa lazëria që kiti ndaj mje. Edhe kjo kategori ma e naltë. E treta është hala ma e naltë që Allahu e përmenë Koran për banorët e Medinës, për ensarët. Thotë vë ju thiru në ala anfusihim, vële u kene bihim khasasa. Cila është e treta? Me i dhonë për parësi i vlajë tonë dhe pse vetë ki nevoj. Të dytë i kini gjendën me nevoj, të dytë kini nevoj, dhjen një pasuri, dhjen një dishka ti je për parësi atina. Thotë, i thue, kryu e teta një për mu shnosh, Allah isha Allah i qelutë. E kjo është ma e rona. Kjo është ma e nolta. Allahu i përshku me qitë cilësi banorët e Medinës, e nësarët që i kam prish muhajgjët. Thotë, vë ju thiru në ala enfusihim, vële u kene në bihim khasasa. I japim për parësi të tjerve, ndaj vetë vetës tëre, edhe psa ta vetë kanë nevoj. Qatë shumë banorët e Medinës, shokët e pegamesëm, qatë shumë i kam dhonë për parësi, përveç që e kanë do pasurin, jaf kanë dhonën pjesën e pasuris dhe vetë, muhajgjerve, e kanë do me musliman kështu pas një thudë në disa transmitime vlazni, thudë në disa transmitime nëse në njërit prej tëve, prej tëne, i ka ardhë hedije një kokë e delmës, koka, sa mund me pas delmëja meshin, kokë një kashore mesh,
nuk e ka hongër pa ja qunë herë vllavit vet me marë ajnar. E ka marë herë, e ka qunë vllavit vet, ka hongër leta marë ajnar, si tjesin, diçka, e marë unë. Edhe pse aty në stanës aty s'ka miq. A mu qatë shumë i ka dhonë në rëndësi kësoj pike që e ka dhonë besën Allahut që hajde, ledvin muhaxhir pej Mekës se këtu kanë menaxhet neve se këto vllazërit e tyre. Bile edhe më mirë se vllazërit e tyre që i kanë pasur në Mekë. Kjo është normalisht, kjo është kategori shumë e lartë. Unë e di që unë vetë këtë fjalë që jam duke folur unë vetë më praktikoj në jetë. Që të fort pozitën e vllazërit unë vetë më praktikoj në jetë. Mirë po, kjo nuk do të thonë që na mos me kaj dertin edhe me këshyrë mu ngrit edhe me hyp halo më lart. Andaj na me mujt qatë pikën e parë, që ty pari musil, që këtë na të përgojnë, diçka, me thohë, valla, i kam dhe pare te, për tja jep, na i kujna që ka pe vllaznive, që ka nevoj, pe vllaznive, pe rrethit tonë, që ka nevoj, që to si të mujmë na me të kalu që të provim, beja kje kina putë mirë. E për këtë dy tjera, këto, ku, besoj që shtira mu gjithë në këtë zaman, njës të tilë. Dhe bon, ata që ka e dojnë pasurin për gjyst, edhe pse ka të vetën, ose ata që japin përparësi tjerëve ndaj vetë vetës edhe nëse kanë nevoj. Pra, vëllezër të dashur, të trija këto pika janë shumë vështira, por është e sigurë se nëse arrim që të trijat pikat, kanë të bëjnë me sjellën e tonë me vllaznit. E para mi dhonë drejtë kër e ka hak edhe nëse ti dëmtohesh. E dyta, dhikri, istikfari, kjo e manë, prasi se i largon gjënat, i largon zënkat, i largon problemet të vllaznit e manë, pastaj atëfar trungën e fort mes vllaznive, për shkak dhikrit ndaj Allahut azza wa xhel dhe istikfarit, dhe e treta, pasuria. Dhe për këtë arsye, Aliu ka përmend pasurinë vllazni. Dhe bon tretën, për arsye se ka mundësi në shumë sene na kena mundësi minimumin e tjetrit, po te parët mos më na prek. A kje bashkë shtojnë të na, veç barë mos e prek. Dhe më honë, mundët dikush për njëve me sakrifiku, nështë i me hub ko për ty. Elhamdulillah, të muslimant ka rastet shumë të mira, ka halo vazhdojnë me qenë gjalla, rastet interesante që sakrifikojnë për njëri tjetëse, po te paret nga ka hidhe neve materializmi në zemër. Sidhme, a mosit nga prekin ka paret, tani prishët dënjoja. Prishën më habetet. Po këta syrë edhe alirët e allaj ka përmen mjërë dveçant parën, për asyrë se për një me, te vazilak i pare ashtë, si t'jen dikosh, si mos t'a këshyri ndikosh me ty parën, dije që ajë për pun tjera haloma shumë nuk e këshyri dhe haloma afer e ki. Allah i na përmisoftë, na boftë matë misa qena, na largoftë këqijat për nefësit, dhe na mundsoftë që t'jemi vlazni të dashëm e njëri tjetërin, dhe kjo dashuri t'jet deri sa t'argomi nga kjo botë, edhe ditën gërdomi para Allahot në ndihmoj dhe dërmjetësojnë për njëri tjetërin për këtë dashuri që kemi pasë vetëm për hirë të ti. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.